dashur qendrestar që merrin pjesë sot në protestën e 10 para këtij vendi krimi të shndruar në simbolin e korrupsionit, jo vetëm në rajon, por në të gjithë Europën. Së pari dua të përgëzoj Aleancën për mbrojtjen e teatrit, të gjithë aktorët, të cilët u kthyen në simbol qendrese për të mbrojtur një nga institucionet simbol të trashëgimisë kulturore të Tiranës, si teatri. Kjo protest është sot e 10-a në radh për dignitetin njerëzor. Sot ne protestojmë për lirit dhe të drejtat e qytetarëve, që shkelen nga ky krye e dut, nga ky vëmje e pështir, nga ky politikan, fytyra e cilit është mbuluar nga pështymat e qytetarëve të Tiranës dhe që nuk ka autobot që ja pastron. Mos argjoni më ujë për t'i larë fytyrën kësaj mostre. Ky kriminal, ky krye hajdut, shumë shpejt do t'i japë llogari. Dhe llogarin do t'a japë pikërisht aty në sharë, pikërisht aty në vendin e krimit, ku e ka vendin një krye plerë si Erjon Veliaj. Nuk ka dorëheqje që e shlyen mëkatin e tij. Nuk ka tërheqje që mund ta detyrojë atë të shmanget drejtësisë. Ai do t'i jap llogari pavarësisht se fshihet si miu në përskutat e krimit që siç dëshmoi dhe Rai 3. Kanë gjetur në Tiranë këtë mafios i cili përdor taksat tuaja, i cili përdor mundin tuaj, i cili përdor gjakun tuaj për të pasuruar. Janë taksat tuaja që Erjon Veliaj i investon në hotele. Janë taksat tuaja që Erjon Veliaj i shpenzon për të bler para, për të bler godina, për të bler shtëpi, për të pasuruar drejtorët e ti. Sot kemi një bandë kriminale e cila pasurohet në kurisë të qytetarëve të ndershëm të këtij populli që vetëm varfërohen, që nuk kanë as ujë, që nuk kanë as drita, që nuk kanë as rrugë, që nuk kanë as kopshte, që nuk kanë as shkolla. Ku përfundojnë parat? Ku përfundon djersa e të gjithë qytetarëve të Tiranës? Në xhepat e këtij mafiozi, i cili edhe tani është duke vjedhur, i cili edhe tani është duke bërë një tender për të vjedhur taksat tuaja. Dita që ky mafios, që ky vëmje e pështirë, që ky njeri antimoral dhe antifamilje do t'i jap llogari të shumë e afërt. Dhe llogarin do t'a jap pikërisht aty tek inceneratori i Tiranës, aty mes plerave ku e ka vendin ky krye plerë. Dhe në vend të tij do të ulet nën Liza dhe do të ulen të gjithë ata të cilëve ky mafios u shën mbi shtëpitë, të cilëve ky mafios po rëmben pronat, të cilëve ky mafios po i fut duart çdo ditë në xhepat e tyre. Nuk ka tërheqje, nuk ka dorëzim deri ditën kur ky kriminal të marrë atë ndëshkim të merituar të cilët të gjithë qytetarët e Tiranës e presin prej kohësh. Ju lutem të gjithë qytetarëve, pavarësisht bindjeve të tyre politike, kjo nuk është një betejë për një interes të ngushtë politik. Kjo është një betejë për interesin qytetar. Kjo është një betejë për dignitetin njerëzor. Të gjithë vidhemi njësoj. Edhe ju që votoni Partisë Socialiste, vidhemi njësoj. Sepse edhe ju paguani taksa për shkolla që nuk ndërtojnë kur. Edhe ju paguani njësoj çmimin për ujë të pishëm që në qezma tuaja nuk ju erdhi kur. Edhe ju paguani taksa për më shumë rrugë të cilat ky kryetar bashkie nuk i shtoi kur. Edhe ju paguani taksa për gjelbërimin, por që ky mafios i ktheu në taks për betonin. Sepse gjelbërimi sot në Tiranë është dukur. Ari sot është 20 herë më i ndotur. Sot nuk ka kopshte. Sot nuk ka gjelbërim. Sot nuk ka parqe. Ka vetëm kulla dhe beton. Prandaj është dita që ky mafios të përfundoj me kazanin e plerave dhe së bashku